Shumë përkohë, çka ndodhe, pse u bë bashkë opozita për të shkarkuar dhe mëruar antarë të rinjtë ndërmarrjeve publike? Në fakt, sot ishte një veprim demokratik i Asamblezëve të Kuvendit Komunal të Prishtinës nga shumica e subjekteve politike të cilat janë të përfaqësuara në Kuvendin Komunal, ku me nënshkrimin e 24 asamblezëve dhe me pjesëmarrjen e 26 të tyre, është thirrë një seancë jashtëzakonshme ku u shkarkuan aksionarët e deri tanishëm të ndërmarrjeve publike komunale dhe u emëruan aksionarë të rinj. Deri te ky veprim ndodhi për shkak të keq menaxhimit të dëshmuar tash një vit që ka ndodhur në ndërmarrjet komunale të qytetit, abuzimeve, kontratave të dyshimta e shumë parregullsive të tjera, duke ndikuar në këtë mënyrë që të bëjmë një veprim të tillë të domosdoshëm në mënyrë që të ndalet degradimi më të tjeshëm i ndërmarrjeve publike komunale si pasuri e përbashkët e qytetarëve të Prishtinës. Pse mund ta ndalni jo këtë degradim siç po thoni? Sepse nuk do të keq menaxhojmë siç kanë keq menaxhuar ata që kanë qenë deri më tani, nuk do të abuzojmë, nuk do të punësojmë persona të pakualifikuar dhe skajshmërisht politik në postet kryesore të ndërmarrjeve dhe natyrisht që do t'ju shërbejmë qytetarëve duke ngritur nivelin e shërbime, duke ndikuar në përmirësimin e jetës së tyre në përditshmërinë e Prishtinës. LDK-ja me tek zveçante cilësej si puq, kjo çfarë është bërë sot në Kuvendin Komunal? Unë nuk e di se me çfarë të drejtë ata përdorin një shprehje të tillë nëse shumica asamblezve të zgjedhën në mënyrë demokratike, në mënyrë ligjore, duke i respektuar të gjitha procedurat dhe ligjet në fuqi, ftojnë një seancë në të cilën me votim në mënyrë krejt demokratike i shkarkojnë ish aksionarët. Nuk e shoh këtu ku është puçi, është një veprim siç po them demokratik dhe i cili nuk është që ndodhur për herë të parë. U bët bashkë me parti tjera opozitare, pra Nismën, AKR-n, AK-n. Po thash, është një iniciative për bashkët e të gjithë e një pjesët modhe të asamblezve të kuvendit komunal të Prishtinës nga shumica e partive që janë të përfaqësuara. Bashkë këtu lojmi ditës do tishte që asamblisti më i votuar i lidhjes demokratike të Kosovës, që njëherë ishte edhe kryesuesi i kuvendit, për vitet e tëra personi më i votuar në komunën e Prishtinës, u largua nga lidhja demokratike e Kosovës pikrisht për shkak se ishte i pakënaqur me mënyrën se si janë menaxhuar këto ndërmarrje dhe si në përgjithësi janë zhvilluar proceset. Do të thotë për të një bashkim me parti tjera ishte një reagim si obligim i asamblizëve në mbrojtje të pasurisë së qytetarëve të Prishtinës. Por a mund të mbrohen këto pasuri pra nga parti tjera politike, nga vetëvendosja, AK-ja, Nisma, këto parti ju i kishit të akuzuar ndër vite për mënyrën e qeverisjes? Këto aksionarët e rinj, si që mund të keni marrë informacionin dhe me tani, do të thëtë janë të emruar nga shumice a subjekteve, në shumicin e ndërmarjeve ka përfaqësues televizës vetëvendose dhe natyrisht që ne aty do të jemi për të mbrojtur ligjshmëri dhe nuk do të lejojmë në asnjë mënyrë që të ndodhin keq përdorime, keq abuzime siç ka ndodhur në vitin paraprak nga aksionarët që kanë qenë deri më tani të emruar. Në mesin e aksionarëve tri jeni emruar edhe jo. Madje është edhe asistenti i kryeministrit Kurti, zotja Rianit Beqiri, që gjithashtu ka qenë asamblist. Asistenti i kryeministrit Kurti është në objektin e qeverisë, ndërsa në ndërtesën e kuvendit komunal është asamblisti Rianit Beqiri. Po edhe vetëm është një Arianet, pra po bëhet fjalë për një person. Po veç po flasim për dy institucione të ndryshme, Kuvendi Komunal i Prishtinës dhe kryeministria. Po, vetëm që është pra një person që ka dhe funksion në aktual në ekzekutiv të vendit. Po, është i emruar, është asistenti i kryeministrit, është e vërtet. Kryesia Lëvizjes Vetëvendosje në Prishtinë dhe grupi asamblezëve ka vlerësuar se zotri Beqiri është personi adekuat për atë pozitë. Pra, pavarësisht kësaj, do të vazhdojni të qëndroni ose nuk rrezikohet realisht një shumicë tjetër për ta rimar, themi, këto ndërmarje nga dy partitë në pushtet? Po, momentalisht në kuvendin komunal të Prishtinës është krijuar një shumicë e re,
Ne sot kemi qenë 26 asamblejës të pranishëm, të cilët jemi të gatshëm për bashkëpunime, për programe dhe projekte të cilat shkojnë në të mirë të qytetarëve. Nuk do të blokojmë asnjë proces, jemi bashkëpunues dhe ofrojmë bashkëpunim për të gjithë ata të cilët kanë qëllime të mira për qytetin. Mirë, faleminderit shumë zotis Fesla për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe këtë reagim pas zhvillimeve të sotme në Kuvendin Komunal të Prishtinës. Faleminderit të juve, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë, pra ishem të ndëruar shikues me shefin asaj.